që e kam po një lojë shumë zbet sot, një lojë pa raste nga të dyja palët. Këto nashta e ka bu edhe presionin ndeshjes se me një humbje ose me një fitore eventuale. Po, trener? Po, kush o trener aty të nash? E ka pjesën tjetër stafit, është Enis Manxholli. Të me thonë ata që janë me ganin që janë kënë, po, për moment. Momentalisht janë pjesën. Nuk e kom ditë, për që ato dhash, që Ganiu, do me thonë ko ka largu. A ke informacione kush do të vije? Të paktën sot nuk e ka udhëheq ndeshën, se kesh... Po, a ka informacione kush do t'jetë trajneri i ri i 89-shit, Samir? Jo, nuk e di, vetëm se Trepsa 89 do shte në ngarë për inkuadrim, do të thot me një fitore eventuale, sot ka mujtë me qenë në vendin e dytë, dhe vendi i dytë e dim që t'inkuadron direkt, po që sot ndeshja ka qenë shumë e zbet, ndoshta nga një rast, gjysmë rast për se cilën ekip, po që loja ka prodhu shumë pak, edhe raste edhe loj kualitative. Apo djetë Samir që ndodhi bre, pse u kështë në raportet mesGanisë dhe Trepsës? Po besoj që... A ke vendimiGanisë mu largua? Unë po besoj që nëse filloj me fol për këtë çështje, fillimisht do të më shku me kry gazetarin, masanej me ju përzi juve në punën e juve. E gjujti. Kjo është punë e juve që duhet... Po ti ke qenë jafër, ti një është jafër me të zënoshin. Ja bona në... Ti ndështë edhe e din pëse ka ndodhë shkërkimi, largimi. Unë kam qenë, jam edhe do t'jem se kam shumë miqë dhe jam rrit aty, po që sinqerisht deri... Pikërisht për ata ja bona pyetjen. Deri tash nuk e di saktë se çka, se nuk është një diçka se... Ne kemi ftuar, do thotin se di të jetë pjesë e Kam qenë edhe unë aty edhe jam larguar dhe nuk është diçka që ka ndodhë veç mua, se i ka ndodhë veç trenerit Ganiu. Së është seftet e na. Nuk është seftet e na, mas shumë të u provu edhe nashta treneri Tortushi me këtu. Po është puna të trenera, le të jetni. Treneri huj me pasaportin e huj që e ka, Shqipëri